Përshëndetje të dashur teleshikues, ja ku jemi sërish bashkë në emisionin shëndetësor Hipokrati. Sot do të kemi të ftuar doktor Besim Boçi, shef i shërbimit të otorinolaringologjisë pranë QSU-s. Përshëndetje doktor, mirë se keni ardhur. Sot ne do të trajtojmë problemet më të thjeshta deri të më të komplikuarat lidhur me otorinolaringologjinë, pra një sistem anatomie hund, vesh, fyt. Doktor, pse ky sistem është i lidhur me një specialitet? A mund na thoni çfarë është? Pra, otorinolaringologjia është një specialitet që përfshin sëmundjet e veshit, hundës dhe fytit dhe sigurisht që i studion një specialist, por në kohët e sotme në fakt, brenda këtij specialiteti ekzistojnë disa nën-specialitete tjera në mënyrë që trajtimi dhe diagnoza e tyre të jetë sa më e saktë dhe më e thelluar. Natyrisht që këto organe kanë një ndërlidhje me njëra tjetrën. Unë do t'ju sjell vetëm një shembull, nuk ka sëmundje të veshit mesëm nëse nuk ka sëmundje të hundës. Pra, sa herë që neve kemi një bllokim të hundës, kjo gjithmonë do manifestohet me çrregullim të aerosjes veshit mesëm dhe përpasoj që këtu marrin gjenezën apo fillesën të gjitha sëmundjet akute apo kronike që prekin veshin e mesëm. Cilat janë problematikat më të shpeshta që prekin këtë sistem anatomie otorinolaringologjinë? Otorinolaringologjia, por nga smundshmëria, mund të them pa frikë që është e dyta mbas kardiologjisë. Pra, ka një smundshmëri jashtëzakonisht të rritur dhe këto janë organet që preken më parë qoftë tek të fëmijët, po qoftë edhe tek të rriturit. Çdo infeksion i rrugëve të poshtme të frymarrjes në fillim fillon me infeksion në rrugëve të sipërme, pra fillon me probleme që lindin në hund, në vesh, në fyt dhe pastaj zbresin infeksioni zbret më poshtë. Në qoftë se do referohemi tek fëmijëve të vegjël, moshave pediatrike, problemet më të shpeshta ndër fëmijët janë infeksionet e veshit mesëm apo ato që quhen otitet e mesme akute. Dhe përveç këtyre, shpesh fëmijët vuajnë nga ato që quhen mishi vuaj në hund apo vegetacion adenoide apo infeksionet kronike të bajameve që jo shpesh shkaktojnë tek fëmia vështirësinë frymare apo çrregullime të gjumit. Pastaj tek të rriturit, numri i patologjive që predominon më shpesh janë sëmundjet e hundës, ku fillojnë çrregullimet të frymarrjes me hund, dhe të gjitha pastaj infeksionat e sinusëve, duke filluar nga sinuzitet akute, sinuzitet kronike, një gamë e gjerë sëmundjesh që është shumë e vështirë që ti trajtosh me një emision. Cilat janë shkaqet që na çojnë lidhur me këto problematika të hundës, të veshit dhe të fytit? Pra, nëse i marrim me radhë, nëse marrim infeksionet e veshit mesëm tek fëmijët e vegjël, kryesisht ato lidhen dhe ndodhin mbas gjendjeve virale dhe janë më të shpeshta kryesisht në stinën e dimrit, ku edhe gjendjet virale janë më të shpeshta. Përgjithësia do fillojnë si një virozë rrugëve të sipërme të frymarrjes, bllokim të hundës dhe kjo pastaj shkakton bllokim të tubit që ajros veshët dhe më pasaj mbi vendoset infeksioni dhe instalohet otiti i mesëm apo infeksioni i veshit mesëm. Është shumë e rëndësishme që të trajtohet në kohën e dur, sepse shpesh një trajtim jo i suksesshëm i otitit mesëm mund të shkaktojë tek fëmia çarjen e daullës veshit, që ka pasoja të riparueshme, por që do të duhet që i smurit të nështrohet një tjetër ndërhyrje për të korrigjuar këtë defekt që ndodh si pasojë e infeksionet. Shpesh pasaj në moshat pediatrike prap infeksionet e fytit janë nga më të shpeshta apo infeksionet e bajameve, që quhen dhe mishi vuaj në hund. Këto mishi vuaj në hund dhe bajamet janë dy gjendra limfatike që e marrin kryesisht zhvillimin mbas moshës 3 vjeç, pra zhvillohen vrullshëm mbas kësaj moshe dhe mbas moshës 10 vjeç pastaj nështrohen atrofis, pra atrofizohen, zvoglohen, si më thënë. Dhe në stinën e dimrit infeksionet e bajameve dhe i mishit vuaj në hund janë pothuajse sëmundjet më shpeshta tek fëmijët e vegjël që shoqërojnë gjithmonë virozat e rrugëve të sipërme të frymarrjes. Si një nga patologjitë më të shpeshta që ne ndeshim tek të rriturit është vështirësia në frymarrje me hund apo devijimi i perdes hundës. Ne do të fokusohemi edhe pak më gjerësisht lidhur me devijimin e hundët, por meqense ishim duke folur lidhur me shenjat paralajmëruese apo problematikat të cilat na bëjnë që të shkojmë tek mjeku, le të ndjekim stafin e Hipokratit, i cili ka përgatitur një material duke parë se çfarë duhet të ndjek një pacient lidhur me diagnozën dhe trajtimin problemeve në një klinik ambulatore. Por më shumë le ta shohim.
Do shohim veshin, do shohim dhe hundën, sepse kanë lidhje me njëra tjetër. Normalisht zhurmat e veshit, kur nuk ka tapadylli, duhen vlerësuar më mirë me një matë dëgjimi. Po e pastrojmë pak. Ka i tap dyllit të ngjeshme. Kjo është kanali i veshit, që është i bllokuar. Në rastin konkret, po e bëjmë këtë ekzaminimi për të parë fundin e hundës, apo nazofaringun. Një sekundë se mbarova. Në mënyrë që të jemi të sigurt që nuk ka ndonjë masë në gjë. Merr frymë hund. Okej, është i pastër. Në mënyrë që të jemi të sigurt që nuk ka ndonjë masë në gjë, e cila bllokon tubën që lidh veshin me fytyn. Atëherë, kjo është fibroskopia, që bëhet zakonisht tek fëmijët e vegjël. Okej, në anë të fibroskopisë mund të shihen sinusët. Kjo është vendi ku zbrazën sinusët, sinusi maksilar dhe frontali. Ka pak edem këtu, është fryrje, do thotë që ka pak shenja sinuziti, djali. Dhe në qoftë se hyjmë pak më thellë, këtu është, mund të shohim sekrecionet që rrjedhin, sekrecion nga sinusi, pra ka sinuzit aktualisht. Dhe mund të hyjmë më poshtë, shkojmë deri në laring. Këtu nuk ka mish të huj, këtu janë adenoidët, pra mish i huj bajamja 3 të fëmijëve. Mund të kontrollohet shumë mirë, kjo është vetëm ekzaminim që e diagnostikon saktë 100% këtë lloj patologjie shumë të shpesh tek fëmijët. Okej. Merr frymë thuj kordat vokale. Nuk ka probleme poshtë. Duhet bërë një kontroll i plot i të gjithë pjesës orale. Hape që gojë, ja? Okej. Po, ka tonsilit dhe ka infekcion sinuzit djali. Kështu që do të marrë trajtim për rreth një javë. Pastaj do i bëjmë një kontroll tjetër dhe vendosim është gati apo jo për të trajtuar. Në rastin konkret kemi të bëjmë një traumë ai aksident bicikletë i djalit. Ka krijuar një komunikim të pjesës së trurit me hundën, pra lëngu i trurit rrjedh në hund, dhe do bëhet një ndërhyrje, mund të bëhet me endoskopi, pa çarje nga jashtë, në mënyrë që të riparohet çatia e hundës, pra cipa e trurit të mbyllet. Kjo është ndërhyrja që do bëj djali. Në rastet kur nuk arrihet bëhet me endoskopi, mund të bëhet edhe nga jashtë, por shpresojmë që do ta arrijmë nga poshtë. Okej? Mirë. Kaq. Mbaroj. Bene, adesso ti metto queste cuffie. Tani do të vendos këto kufjet. In questo momento ti mando. Dhe në këtë moment do të përçoj sinjale. Sa herë të dëgjosh sinjal, ngrije dorën. Fillojmë djathtas, pastaj shkojmë te veshi i majt. Okay. Në këtë rast, pacienti dëgjon shumë mirë, nuk ka asnjë lloj problemi. Adesso vi mostro. Tani do t'ju tregoj një fotografi i imazh të veshit të këtij pacienti, që në këtë rast është perfekt, por me anë të këtyre ekzaminimeve mund të krijojmë një ide të menjëhershme të asaj çka ndodh brenda në vesh. Con questo tipo di esame possiamo prendere possiamo avere un'idea immediata di quello che succede nel suo orecchio. Ecco. Denis, apri goi in un momento. Mi fare. In questo caso Denis ovviamente ha l'orecchio pulitissimo. Në këtë rast Denisi ka një vesh shumë të pastër. Kjo është membrana timpanike, që siç mund ta shikoni, gjendet një trekëndësh i vogël i shkëlqyeshëm që tregon se çdo gjë është okay. Ky trekëndësh i shkëlqyeshëm quhet trekëndëshi i membranës timpanike dhe tregon që veshjet dhe timpana janë përkatësisht në pozicionin ideal, pra në atë normal dhe nuk kanë asnjë lloj infeksioni apo inflamacioni. O di infiammazione. Adesso lo vediamo dall'altra parte. Tani shohim nga ana tjetër. Si që shikoni dhe nga kjo anë shohim sërish këtë trekëndëshin e vogël ndricues, që më tregon që membrana timpanike është në rregull. Pacienti në këtë rast ka një audiometri normale, ka një membran timpanike të pozicionuar normalisht. Membrana timpanica a posto. Ma thuaj çfarë problemi ke?
Atëherë, duke qenë se jam mësuese dhe vazhdimisht kam komunikim me nxënësin, dhe duke folur shpeshherë, kam probleme me akordet e zërit. Ngjirje? Ngjirje, dhimbje fyti. Shkon e vjen ngjirja? E pasere po. Okej, do bëjmë një ekzaminim që laringoskopi, me hipokalma. Dhe shohim telet e zërit, korda vokale, në mënyrë që shohim mos keni polip ose bëni një nodus që janë tipike të zyshave. Nxirë që gjuhën. Merë frymë me gojën hap. Okej. Shumë bukur. Thosh një Jo, korda vokale i ke perfekte. Kjo është korda vokale e djathtë. Kjo është korda vokale e majtë. Në rastin tënd nuk kisha asnjë lezion të dyja kordave. Kordat ishin të pastra, nuk kishte polipë, nuk kishte noduse, të cilat janë tipike të profesionit mësuesit. Kështu ju do të bëjmë një ekzaminim tjetër për të parë pjesën e jashtme. Dhe do të këshilloja që të bëj pak logopedi, me fjalë mësues sa ushtrime për zërin, në mënyrë që mos kesh dhimbje, mos kesh ngjyrë zëri, të mësosh të përdorish kordat në mënyrën e duhur. Në rast tjetër, polipozë e hundës, e cila gati bllokon komplet frymëmarrjen. Kjo është hapësira e frymëmarrjes, polipet vazhdojnë edhe në anën e pasme të hundës. Këto janë sekrecione që rrjedhin. Zakonisht pacientët që kanë polipe janë dhe pacientë alergjik, që vuajnë nga rinosinoziti kronik. Në këtë rast është polipoid, këto janë gjithë polipe që bllokojnë hapësirën e frymëmarrjes dhe zbrazjen e sinuseve. Këto është hapësira ku zbrazen sinuset, që është e bllokuar. Dhe nga ana tjetër, kemi deviacion të vogël të perdes hundës, i cili nuk pengon frymëmarrjen, por polipët zbresin nga kompleksi oksymatal quhet, pjesa e sinuseve, dhe janë pacientë të cilët duhet ndjekur vazhdimisht pasi polipët edhe po trajtohen me anë të kirurgjisë endoskopike, kanë tendencën përsëriten nëse nuk trajtohen me terapi mjekësore lokale. Larje dhe spray i hundës me kortizonik është trajtimi kryesor i këtyre patologjive. Dhe pasi ndoqëm një vizit ambulatore lidhur me problemet e thjeshta të otorinolaringologjisë, ne jemi sërish me doktor Besimin, do të flasim më gjërësisht lidhur me problemet e hundës. Doktor, çfarë mund ta thoni lidhur me deviacionin, të cilët ju e përmendët edhe pak më përpara? Pra, deviacioni shërben, unë i përmenda shkaqet dhe në vjet diagnostikohet shumë lehtë në ekzaminimi rutin dhe është po thuaj shkaku kryesor, ja dhe në figurë duket shumë mirë në tabel septomi i devijuar, pra perdja e hundës. Devijimi i perdes hundës shërben si shkak për shkaktuar një sër patologjish qoftë të hundës dhe të sinuseve, për qoftë edhe të veshit të mesëm. Shkaku, atë që shenja kryesore që shkakton devijim, perdja e devijuar është vështirësia në frymëmarrje me hundë. Hunda vetë, pra devijimi i perdes hundës shkakton, është në një pjesë mirë të rasteve shkaktar i rinosinuzitit kronik. Ka shumë të smurë që vinë tek ne dhe ankojnë për vite me radhë që kam rrjedhje të trasha nga hundët e kryesisht mbrapa. I kalojnë mbrapa dhe i kalojnë në rrugët e poshtme. Shpesh ankojnë që këto sekrecione kanë shumë erë. Dhe kur shikon në ekzaminim, shikon që ka një perde shumë të devijuar, ka sekrecione të trasha që shpesh erë bjen edhe erë. Dhe ajo që është shumë e rëndësishme, perdja e hundës jo deri diku, por në pjesën më të madhe të rasteve ndikon edhe formën e hundës nga ana e jashtme. Kjo do thotë që të smurë tek ne shpeshherë vinë jo vetëm për anën funksionale, por edhe për anën estetike, sepse është e pamundur që të gjesh një perde devijuar dhe të gjesh një hund të rregullt nga ana e jashtme, pra nga pikpamja e formës e kanë fjalën. Kështu që neve rekomandojnë që i smuri krahas ndërhyrjes funksionale, pra për rivendosjen e fiziologjisë, rivendosjen e funksionit të hundës, njëkohësisht të kryej edhe rimodelimin estetik apo rregullimin e formës hundës. Ne do ta shohim dhe në materialet bashkangjitur, por doja t'ju pyesja dhe për diçka tjetër. Çfarë janë polipet nazale? Si shkaktohen komplikacionet e saj? Polipet nazale sot konsiderohen si bashkëshoqërues me rinosinuzitin kronik. Dhe rinosinuziti kronik ndahet në dy forma, në rinosinuzit kronik me polipet hundës, pra me polipe nazale, dhe rinosinuzit kronik pa polipet hundës. Natyrisht që
janë darë për shkak të shkaqeve që ka njëra formë dhe tjetra formë. Doktor, epistaksis, çfarë është? Ose ndryshe për të gjithë ata që po na ndjekin gjakrjedhja e hundës, nga se shkaktohet? Çfarë na çon në një gjakrjedhje të hundës? Epistaksis është gjakrjedhje nga hunda dhe nuk besoj që ka njeri që nuk ka kaluar një episod të tillë. Natyrisht që ndeshet tek gjitha moshat dhe tek fëmijët e vegjël ndeshet shpesh dhe tek moshat e rritura që në përgjithësi është më problematike dhe më e vështirë për të trajtuar në disa raste. Tek fëmijët e vegjël, hemorragjia nga hunda shpesh vjen nga pjesa e përparshme e perdes hundës, pasi aty përfundojnë të gjitha degëzimet fundore të enëve që ushqejnë hundën. Dhe është një vend në pjesën e përparshme të ndarëses hundës që enë e gjakut janë në formë rrjeti dhe janë shumë në sipërfaqe. Ky është vendimi i shpeshtë i hemorragjisë nga hunda tek fëmijët, veçanërisht tek fëmijët që kanë për zakon që të ngacmojnë me gishta hundën dhe të shkaktojnë traumë lokale, duke shkaktuar hemorragji. Por tek fëmijët e vegjël, hemorragjia nga hunda apo gjakrjedhja nga hunda shoqëron edhe një virozë të rrugëve të sipërme të frymarrjes. Pra një grip i zakonshëm mund të shkaktojë hemorragji. Nuk në përgjithësi, nuk përbën problem gjakrjedhja tek fëmijët e vegjël. Përveç rasteve shumë të rralla që mund të tregoj për një çrregullim të smundjeve të gjakut. Tek gjakrjedhja nga hunda është problem tek moshat e rritura. Tek moshat e rritura ka shumë shkaqe. Një nga shkaqet mund të jetë hipertensioni, pra tensioni i lartë i gjakut. Tek ndeshet në një pjesë mirë të rasteve. Shumë tumore të hundës në moshat e rritura, benigne apo maligne shpesh shoqërohen me gjakrjedhje nga hunda dhe veçanërisht kur gjakrjedhja është e njëanshme, neve duhet ta dyshojmë gjithmonë patologjitë tumorale të hundës. Shumë të smurë që kanë çrregullime të gjakut, siç janë çrregullimet e koagulimit të gjakut apo ulja e numrit të pllakzave apo trombociteve, shpesh janë të predispozuar apo mund të kenë apo të smurt me leuqemi, mund të kenë si shenjë të parë gjakrjedhjen nga hunda. Doktor, ju pak më përpara përmendët deviacionin e septumit nazal, por për të gjithë pacientët të cilën realizojnë këtë lloj ndërhyrje, por dhe një rimodelim të hundës, stafi i emisionit Hipokrati ka përgatitur një material për të cilat ju do të shikoni risitë e teknologjisë lidhur me këtë lloj ndërhyrje, por dhe një rimodelim të hundës sa më të bukur. Për më shumë le ta shohim. Operacioni për riparimin e septumit të devijuar të hundës zgjat 30 deri në 45 minuta. Gjatë kësaj kohe, pacienti mund të jetë në gjumë apo në disa raste mund të aplikohet anestezi vetëm në hund. Zakonisht, i tërë operacioni kryhet në brendësi të hundës. Pacienti nuk do të ketë vrag apo hematoma në fytyrë. Bëhet një prerje në brendësi të hundës dhe drejtimi i septumit bëhet duke larguar pjesë të kërcit apo kockave dhe duke vendosur pjesën tjetër të septumit në mes të hundës. Pastaj mbahet në atë pozicion duke përdorur qepjet. La deviazione del setto nasale è una cosa molto comune. Devijimi i septumit nazal është diçka e zakonshme. Për shembull, unë kam një devijim të septumit nazal, por nuk kam asnjë problem në lidhje me frymarrjen. Për këtë unë ju them të gjithëve që ka nevojë të korrigjohet devijimi i septumit nazal, vetëm nëse ke probleme me frymarrjen. La deviazione del setto se hai problemi di respirazione. Come devi farti operare un ginocchio. Për shembull, nëse nuk ecën dot, do të duhet të operosh zhurin, por nëse mund të ecësh normalisht, nuk ke pse të operohesh. Kështu që problemi thelbësor është simptoma. Simptoma do të thotë mund të marrësh frymë ose nuk mund të marrësh frymë normalisht. Hunda në pamje të jashtme ka vetëm 2 vrima, por nëse shohim në brendësi është tepër e ndërlikuar dhe ka nevojë të kërkojmë që të mirëmbajmë sa më shumë të jetë e mundur strukturat e brendshme. Si bëhet? Në mënyrë endoskopike, nuk ka asnjë mënyrë tjetër kirurgjikale për të prekur hundën, përveç setoplastikës, që e bëjnë në mënyrë endoskopike, ose rinoplastikën, që ka një teknikë të veçantë të jashtme, edhe pse ka patur një përmirësim të dukshëm gjatë viteve të fundit, ka gjithnjë më pak entje e hematoma, janë shumë gjëra të cilat janë përmirësuar, por problem kryesor është që kur preket hunda, duhet të shihet ajo çfarë po bën. Nuk mund të preket hunda qoftë edhe për një sinuzit kronik në një anestezi lokale, nuk mund të shkëputet një polip, sepse ky polip me siguri do të rikthehet sërish. Për këtë në mënyrë endoskopike vërehet se cilat janë problemet dhe përpiqemi t'u japim zgjidhje në mënyrën më praktike. Cercano di risolvere nella maniera più intelligente possibile e più conservativa possibile.
Në raste më komplekse, nevojiten prerje tepërtej lëkurës me zvrimave të hundës apo edhe të kombinohet me procedurë të rinoplastikës. Në disa raste nevojitet të vendosen fasha në secilën vrim të hundës për imobilizim dhe për të parandaluar gjakderdhjen. Këto fasha njihen si tampona për të bllokuar hundën, kështu që pacienti duhet të marrë frym me gojë deri të nesërmen kur këto tampona hiqen. Në disa raste vendosen pjesë të vogla plastike në hundë për të parandaluar krijimin e vragave në mukozë. Këto njihen si splinte dhe largohen pas një jave. Operacioni nuk ka dhimbje, por ndonjëherë maja e hundës mund të jetë më e ndjeshme për disa javë. Pas operimit, pacienti duhet ketë parasysh disa këshilla të thjeshta si të mos e fryj hundën për një javë, sepse mund të provokojë gjakderdhje, të shti me gojë hapur për të mbrojtur kështu hundën, apo të qëndrojë larg mjediseve me pluhur dhe tym. Operacioni i septumit është i sigurt, por ka disa rreziqe ku duhet të merren parasysh edhe komplikimet. Ndonjëherë, pacienti mund të ketë gjakderdhje nga hunda pas operacionit dhe do t'i duhet të tamponojë hundën për të ndalur gjakderdhjen. Kjo mund të ndodhë në 6 tetorët e para pas operimit, apo edhe 5 deri në 10 ditë pas operimit. Rrallë ndonjëherë do të ketë nevojë për ndërhyrje me anestezi të plotë për të ndalur gjakderdhjen. Infeksionet në hund pas këtij operacioni janë të rralla, por nëse kjo ndodh, mund të jetë diçka serioze. Devijimi i septumit mund të rregullohet vetëm me operacion, por medikamentet, spray dhe pikat për hund mund të ndihmojnë në trajtimin e edemës së hundës, e cila mund të jetë përgjegjëse për bllokimin e hundës. Nëse deformimi i kërcit të hundës është shkak për pengesën e frymarrjes së pacientit, atëherë nuk ka trajtim tjetër përveç ndërhyrjes kirurgjikale për korrigjim të formës së septumit dhe rrjedhimisht edhe formës së hundës.